shpërthim ka ndodhur mëngjesin e së premtes në lagjen universitetit në Prishtinë, prej të cilit u dëmtuan 6 vetura. Zëdhënësi i policisë së Kosovës, Agron Borovci, e konfirmoi rastin derisa tha se bëhet fjalë për shpërthimin e një granate dore. Rreth orës 7 është pranuar informata për një shpërthim në rrugën Zekiria Cana në Prishtinë. Policia me njëherë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe nga informacionet e para, bëhet e ditur se si pasojë e shpërthimit nga fragmentet e mjetit shpërthyes, 6 vetura janë dëmtuar për derisa nuk raportohet për pasoja në njerëz, theksoi ai. Por si pas raportimeve të shumë ta besohet se cak i sulmit të keqen reperi Agon Abdullahu, i një ursi Noga, por se detajet e tjera nuk janë bërë të ditura. Lidhur me rastin u deklarua edhe zëdhënësja e prokurorisë themelore në Prishtinë, Laureta Ulaj. Prokurori kujdestar është njoftuar për këtë rast, me urdhër të të njëjtit janë iniciuar hetime, derisa në koordinim me policinë janë duke u ndërmarrë veprime hetimore me qëllim të sqarimit të rrethanave të këtij rasti dhe identifikimit të dyshuarit apo dyshuarve, deklaroi Ulaj.